The greatest radio personalities. The best music. The funniest shows. This is Club FM. Hello, mirë se vini në klubin e mëngjesit. Ora është tani 8:16 minuta, miq dashur. Çdo mëngjes takojmë të hënave këtu edhe mikun ton Gazin. Gazin Malo është këtu me ne për të folur për makinat nga Automag.al, siç quhet blogu i autoveturave, ku mund të gjeni shumë informacion mbi makinat, shërbimin ndaj tyre, modelet e reja, modelet më të vjetra, krahasime e të tjera këshilla. Ne sillim Automagun edhe në radio të hënave. Mirëmëngjes Gazi. Mirëmëngjes Blend, Kemi folur për makinat që janë me 5.000 euro. Nëse ky është buxheti ynë. Kemi folur për makina që janë me deri në 10.000 euro, me 20.000 euro dhe sot flasim për makina ëndrash shumë të mira. Tani ëndrash, ndoshta këtë gjë po. Jo, tamam ëndrash në një farë mënyrë. Është një buxhet i rëndësishëm, kështu që pse jo, çdo kush ka të drejtë të ketë ambicet e tij, dëshirat e tij për një makinë që kushton 30.000 euro, që është një vlerë goxha e konsiderueshme për tregun ton. Patjetër. Po na trego pak, nëse i kemi këto para, për çfarë duhet të shikojmë? Atëherë është nënkuptueshme, të gjitha gjërat që ne kemi trajtuar më përpara në këtë buxhet, domethënë janë më se të arritshme në versionet e tyre më të mira, me çdo opsion sipas dëshirës sonë, me personalizim. Blejmë 5.000 euro dhe 25.000 euro në bank. Pra mund të blesh edhe 2 makina fare mirë lidhur me këtë rubrikë, sepse shumë familje sot kanë nevojë reale të kenë 2 makina. Por le të shikojmë tregun e makinave të reja dhe të themi që niveli maksimal i arritshëm me këtë buxhet është ai i segmentit D. Segmenti D si orientime është ai ku bëjmë pjesë makinat familjare quhen ndryshe mesatare, që do të thotë është një Audi A4, që do të thotë është një BMW seria 3, që është një Volkswagen Passat, që mund të jetë një Mazda 6 të reja, Fringo, që është një Skoda Superb e kështu me radhë. Këto janë të gjitha blend makina. Le të themi që një orientim të është që nëse ne do të shkojmë patjetër tek markat premium, që është ajo tresha e famshme gjermane, është pak e ngushtë si akses, do të thotë që mund të kesh akses tek modeli bazë, jo çdo gjë mund të jetë zgjedhur, ndoshta jo kambi automatike, domethënë gjëra të këtij lloji. Pra nëse ti do markën, po themi që është më të mirë, më premium, më cilësore, atëherë në këtë markë nuk do të kesh, po themi, të gjitha këta anglezët thonë deri te zilet e fundit, domethënë nuk do i ketë. Jo, nuk do t'i kesh. Po dhe më e thjeshtuar si model sepse kompenson me emrin. Ndoshta do duhet të gjujmë ndonjë ofertë, ndoshta në një makinë të një viti të mëparshëm që është ende e re, por domethënë jo një gjë porositshme që të vi me ngjyrën që e do ti, ndoshta. E kuptoj. Do ishte për shembull ndoshta apo jam gabim, e zëm nëse do ishte një Audi, ndoshta do ta merrem një Peugeot më luksoze, një 406 për shembull. Një 508 është 406 është i njëjti segment, por një gjenerat një ose dy gjenerata më e vjetër. 508 është në rastin e Peugeot, por mund të jetë një Ford Mondeo, por mund të jetë një Skoda Superb për mëndëm. Por që është luks, domethënë është i ka të gjitha këto gjëra. Që është realisht komode për të futur, për të ulur në tavolinë dhe për ta porositur që të jetë një makinë e bërë siç do ti. Pra çfarë ti ul pakës në prestigj marke e kompenson në opsione brenda makinës. Po, dhe kjo është një lloj këshille që ne japim, sepse blerja e një makine është një investim shumë i rëndësishëm dhe do të ishte pak ndoshta qesharake që e bleve ti makinën e re, erdha unë të të pyes për diçka dhe ti më thua jo, ky modeli këtu nuk e lejonte atë opsion. Ndërkohë që ke shpenzuar 30.000 euro. Por nuk e grada e satisfaksionit në përgjithësi varet me se sa teka në thonjza ne arrim të plotësojmë në blerjen e një makine. Dhe kjo gjë është e rëndësishme, nuk është një gjë. Nuk janë vetëm gjëra mode ose gjëra kalimtare të parëndësishme. Po çfarë lloj makinash janë këto? Janë autovetura, janë Këto janë autovetura, siç e tham, të llojit berlin ose sedan quhet ndryshe. Përmendëm disa modele, ne kemi një test drive të freskët në faqen tonë që mund të shërbejë fare mirë si orientim. Janë makina të rehatshme, janë makina të mëdha, janë makina të sigurta, janë makina të bukura. Janë makina të rëndësishme, shpeshherë madje makina të tilla janë edhe ofertë mirë për klientelën biznes, si do thotë një kompani mund t'i blejë për nivelin e tyre të drejtorëve. Pra janë makina dhe me një grad përfaqësie serioze dhe dinjitoze. E kuptoj. Po nëse ti ke këto parat, po themi që unë jam një blerës, i kam këto parat, jam pak i orientuar nga tregu. Çfarë bëj? Ku shkoj? Si mund ta maksimizoj unë makinën që blej me parat që kam? Nëse do më orientojë ti si mik për shembull. Ajo që orientojmë ne gjithmonë Blend është që si në çdo gjë tjetër që ne blejmë, pra që shkohet në dyqan, po kështu në këtë rast do duhet të shkojmë fizikisht në dyqanin në thonjza të makinave ose koncesionar, siç e themi ndryshe.
do duhet të kuptoj mirë. Sallon. Nuk do të vendosim ditën e parë atë që do të blejmë, por do të flasim gjatë me shitsin, domethënë ditën që shkojmë do duhet të kemi kohë, sepse nuk shkojmë atje për të parë ngjyrën e makinës. Shkojmë atje për të folur me ta dhe për të kuptuar mirë se deri në çfarë se si na presin, është edhe kjo gjë shumë e rëndësishme. Si na presin, si është koncesionari, çdo gjë që ne shohim atje do të flasi dhe për atë që do të vi pas blerjes. E kuptoj. Këto blendja mblerje të shumë të rëndësishme ku gjysma e asaj që ne blejmë e kësaj vlere nuk është vetëm objekti që ne marrim, por është shërbimi mbrapa mbi këtë objekt. Mjafton të mendojmë për një defekt ose për një problem ose për çfarëdo gjë që nuk shkon, ku garancia që ne në momentin e firmosit e quajmë si një letër, si një shkresurin, do duhet të shkojmë pastaj mbrapa, ta shikojmë, ta hapim dhe të gjejmë faqen. Kështu që është një gjë shumë e rëndësishme, duhet të shpenzojmë pak kohë për këtë gjë, duhet të takojmë atë djalin që është atje tek autosalloni që ditën e parë na pret me buzëqeshje gjithmonë. Dhe që të flasim mirë për modelin që na intereson, për buxhetin që ne kemi dhe të kuptojmë se çfarë na ofron ai marrë. Duhet t'i shëtisim, duhet t'i provojmë këto makina, duhet t'i ngasim, ma merr mendje mua që. Absolutisht. Ne na ka rastisur në koncesionarë në Shqipëri, nuk po përmendim emra që na kanë thënë, po ç'është e nevojshme tani që klienti të ngasi makinën. Sepse dihet se çfarë ofron makina ime, ndërkohë që ne provojmë po, pikërisht. Ndërkohë që ne provojmë edhe një bluzë kur shkojmë në dyqan, sepse apo jo. Varet se si ndihesh ti pastaj. Është diskutueshme, sigurisht. Jo vetëm që si është bluza, si është masa, por varet edhe si ndihesh ti, pra si e shikon ti veten me këtë bluzë dhe kur kjo gjë është e vërtet për një bluzë apo për një pantallona. Ka një gjë, shikoj. Ai sigurisht ja ka futur kod aty, po sepse ti bluzën e provon edhe heq edhe ajo e blen ose blen makina, prandaj ka edhe targa prove që quhen, që ti japin që të dalësh në rrugë me makinat që s'janë të tuat, po i provon. Është shumë e vërtet blen kjo që thua ti, por kjo që them unë tani është një gjë e vërtet që ndodh në Shqipëri. Pra ky koncesionar ekziston, shet makina për ditë dhe unë nuk e di se si shet. Nuk kam asgjë personale me të, domethënë absolutisht, por nuk mund blehet një makinë e re me të tillë vlerë madje edhe më lart pa e provuar makinën, pa i hipur një herë në të, pa ndjer qetësinë që kjo makinë të ofron, komoditetin, pa ndjer sensacionin që të jep në kthesa apo. Okej, të gjithë burrat e martuar kuptojnë çfarë për çka ke fjalë. Okej. Është normale. Po një pyetje tjetër që kam për ty. Pra e kemi këtë buxhet, është buxhet goxha i mirë. 30.000 euro mund na blejnë makinë të mirë, shumë të mirë. Me opsionet, me gjërat, pra mund t'i zgjedhim. Sugjerimi është ndoshta më pak markë, po më shumë opsione, më shumë siguri, më shumë nga këto. Cilat janë disa nga ofertat? Cilat janë disa nga ofertat në këtë që ti do t'i rekomandoje ose ti do t'i vlerësoje për vete? Për menda kemi bërë një test drive të freskët mbi Skoda Superb, është një model që na ka impresionuar jashtëzakonisht mirë. Bëhet fjalë për një makinë me bazë gjermane, është një argument i fortë shitje, por është më se e vërtet. Skoda, marka Skoda tashmë është pjesë e grupit Volkswagen prej disa dekadash. Që do thotë çdo gjë në këtë familje, nëse mund ta quajmë kështu, domethënë në këtë grup, është teknologji gjermane. Natyrisht marka është një markë madje shumë e vjetër çeke, sepse ka filluar të prodhojë makina që përpara luftës së dytë botërore. Dhe ne këtu në Shqipëri kemi pasur gjurmë faktikisht vetëm me makinat e mëdha, por që fabrika prodhonte modele nga më të ndryshmet. Ndërkohë sot Skoda Superb është një makinë gjermane e veshur me një kostum tjetër. Që është goxha e mirë. Kjo do të ishte pa diskutim një nga këshillat tona. Pra, është një model për të provuar. Absolutisht, pastaj çdo gjë është relative, çdo njeri në bazë të ndjesisë së tij e vlerëson ose kjo ose jo është e vërtet, por që hyn tek referencat. Okej. Ti dhe e provove, domethënë edhe ishte super. Është kjo këtu apo jo? Shumë saktë. Wow. Çeka shumë e bukur. E kam thënë me Koblen që ti je një person me shumë informacion. Në këtë segment, po vazhdon ta konfirmosh të. Okej. Çfarë tjetër përveç Skodës për shkak? Atëherë le të shkojmë tek segmenti pak më cool, pak më trendy, tek segmenti i momentit. Ai më pëlqen. Që është ai që të gjithë baballarët burrat e martuar që thotë edhe me fëmijë janë lehtësuar që ky segment në thonjza uri shpik sepse nuk duhet të bredhen më me makina van ose station wagon. Andro diçka kjo. Kjo makinë. Flasim për makinat SUV. Ose furistrada, siç i quajmë ne ndryshe, nuk janë furistrada ekstreme, por janë furistrada aq sa është e nevojshme sa mjafton. 30.000 euro sërish në këtë segment janë një buxhet më se i mjaftueshëm. Disa nga modelet këtu që mund të aksesohen janë edhe vërtet të reja të prezantuara në 2017-ën. Madje njëri prej tyre prezantohet këtë javë në Tiranë, pra në Shqipëri për herë të parë. Po, të mërkurën. Gjejmë emra shumë saktë blend, jemi të ftuar atje. Si quhet? Skoda Karoq. Skoda Karoq. Kjo është e ngritur tani.
Është ngritur, vjen në Shqipëri, me shaka bilet dikush thot merr emrin nga fshati Karroq shqiptar. Shqiptar po. Megjithatë, s'ka asgjë karroqe rreth kësaj makine, me thënë të drejtën. Është super makinë. Është komplet e kundërta. Shikoj ta tregoj disa kjo është se si duket nga jashtë, deri. Kjo është se si duket nga brenda. Wow. Është super. Është super. Është makinë në lëvizje. Është një makinë sërish është si motra e Seat Ateca që ne për të cilën ne kemi ofruar një test drive përpara 2 javësh afërsisht, Volkswagen T-Roc gjejmë këtu, Mazda CX-5, po edhe Mazda CX-5. Ford Kuga, oferta është vërtet e bollshme, Nissan Qashqai, oferta është vërtet e bollshme. E Nissan Qashqai. Edhe Toyota dhe Honda prezantohen mirë në këtë segment, kam përshtypjen unë. Oferta është vërtet është një listë shumë e gjatë, edhe një herë në këtu sërish këshilla që japim, domethënë nxitur nga ajo që përmendet më përpara, do duhet të shkojmë në këto koncesionare, do duhet të vizitojmë, do duhet të ndjejmë, të nuhasim se si na presin, se pyetje. M'fal, se kam pyetje. Ju lutem. Nëse kemi 30.000 euro, pra përmendëm disa marka ndryshme, ka japoneze, ka koreane, ka gjermane, ka gjëra të mira, sepse janë goxha para. Ashtu është. A mund të kapim ne ndonjë makinë elektrike në këtë segment që të mos bëjmë të tyme dhe ti presim edhe këto kostot e naftës? Ky është hapi tjetër ose më saktë e reja, risia në çfarë makinash ne mund të blejmë me buxhetin që kemi në dispozicion. Edhe këtu për herë të parë kemi akses në makinë elektrike. Nuk e dua naftën tënde, zotri. Dhe ne do të falenderojmë për tymin që do na kursesh. Volkswagen i-Up është modeli i parë i aksesueshëm me këtë buxhet. Nissan Leaf, i cili vjen në gjeneratën e tij të dytë. Nissan Leaf. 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 Si Cfare. Okej. Dhe Renault Zoe. Oh. Kështu quhet. Sexy. Ky është emri pak trendy. Edhe ndonjë model tjetër, por oferta makinave elektrike është e vogël, është e pakët. Ka të tjera, po janë çik më lart se sa 30. Ka të tjera që fillon buxheti gjithmonë, buxheti 30.000 fillon pastaj të jetë i ngushtë. Për xhepat ton 30.000 euro është një buxhet shumë i rëndësishëm, por në tregun e makinave dim që tani kemi filluar të flasim për makina serioze, për marka serioze. Deri tani ndërkohë makinat kanë qenë më shumë bazuar në zgjedhje racionale. Pra na duhet një makinë çfarë mund të marrim, tu fillojmë të arsyejtojmë pak më shumë dhe pak më gjerë dhe pak më komod. Okej. Falenderoj për informacionin, më thuaj. Ju falenderoj unë. Makinat elektrike, siç e kemi thënë edhe më parë, kjo është e reja dhe e bukur që janë makina teknologjia e fundit, janë për te procesit të blerjes janë ekonomike sepse nuk konsumojnë asgjë, janë ekologjike, janë të rehatshme, kanë çdo gjë të mirë të kohës sonë. Edhe janë ardhmja. Kështu që po hyre dot atje mendoj që duhet të në këtë moment jemi duke hedhur një hap përpara. Shumë faleminderit Gazi për kohën. Është 8:29 minuta miq dashur në këto çaste. Unë jam blendi këtu bashkë me Jeri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Altin, Olta dhe Lori. Mirëmëngjes. Faleminderit Gazi, tani do të ndërpresim programin këtu për një spot publicitar dhe në anën tjetër pastaj ka më shumë muzikë.